Mirë mëngjese, Ansar, mirë se erdhën në studion tonë. Mirë mëngjese. Si e? Mirë. Kjo ardhë për Prizrenit, sot apo? Po. Bashkë me dy prendre, të sletë janë në trapa kamerave, po në shojnë dhe vazhdimisht po bojnë foto, po gjironjë. Hajtë ja bojnë me duhet prendve? Apo në shojnë? Jo, në kuptohet pak ma largë mrapa kamerave. Mirë, Ansar, e din që po konsideruar si bokser i së ardhmës në vendin ton, i në mu shumë të rej, sa vjeq je? Unë jam 13 vjeqar. Je 13 vjeqar. A, po më të regon, kur ki fillu e nësar mas pari të kuptor që po të pëlqen bokse, edhe kur ki marrë vendimin ashtu me dalë në mes, që se që shë a ki njësë? Po, unë për mësë është 5 vjeqare, kom fillu të këshirë bokse, të qësunin, mua medalin, dhe kom thonë prindve, ta shem në mosh mesatare, dhe po du më shkum në klubin e boksit Prizreni për të boksuar. A ka qenë dikush për familjes që të ka inspiru, se ka pa meqet të tila me emrat që i përmend dhe që në matë mirë në bot, apo thjeshtë vetë ke vendosë me... Po, për familjes time, asë kërkërës të kanë sportit, asë një, dhe i thash për du me shku në klubin e boksit Prizreni edhe me përfaqë që Kosovën edhe... Dhe, apo atë sukses që është pretën në klubin e boksit, qëfar moshe ke qenë atëherë? 5 vjeqar. 5 vjeqar, sa i vogër. Prendri që është pretën, a patën qef apo jo? Po... Se tu e di që është pak një sport i dhunë shumë edhe... Prendri të thënë, mëson një sport i zameqen për me ushtru, unë i thash jo, me mundësi dhe të më rrit. Edhe të kam përkra, apo? Përshojmë këto dhe disa prej momenteve, po shojmë se si bokson të, që ka të karakterizon? Me cëllë ndorë e je ma i fuqishëm? Po një ma i takë edhe gjithmon e majta ma i fuqishme është. Gjitha që po i kemi edhe një storje, ka realizu dikush storje nga kolegët apo jo? Po. Kush ka realizu storje? Kushtrimi. Ka qenë kushtrimi pra në Prizren, ku edhe na e ka mundësu këto pami që po i shojmë. Ka qenë diku para 2 vjetëve, apo jo në vitin 2020. Kime shku në Francë, me doatën 14 prill, pas ka met edhe pak ko, në thotë edhe 2 ditë. A i gati? O, gjithmon. Gjithmon gati, a? Në qëfar kategorie je? Unë jam kategori 52 kg. 52 kg, dhe thotë kategorit ndohen në basë të kilogramve që mund është mi pas. Edhe që ka përpret prej kësoj gare? Përpret në fitu? Po. Fitore, gjithmonë presë për mi pru medalje Kosovës, me marë vendin e parë, gjithmonë. Medalje i kësë cilë dhe ma erët Kosovës, edhe pse përna mungojnë në studio, për që do qofti kemi edhe në storje, ke fitur shumë vendet para, edhe duke që se ki asë një humbje. Jo, asë një humbje. Bravo. Sa meqe i ki zhvillu? Kanë 28 meqe të gjitha fitore. 28 meqe dhe asë një humbje praj ka të gjitha fitore, kjo është Ansari, Ansar Badali e ardhmja e boksit Kosovar. Ansar, e din qëfar konkurence kime pasë në Francë? Kanë me qenë vendeve të ndryshme? Po, 6 shtete dhe marën pjesë në Francë. Edhe një dikon për konkurentve, e ki po qoftë në rjetët sociale, me ditë paka shumë se që është boksojnë ata? Unë këshirë para meqit, këshirë boksera matë maj, edhe marë teknikë për atinve, kështë boksera shë akome për kësurë nuk i këshyre. Do të si këshyre, atë asë interesan asë një po, po është edhe besoj që është e rrugës me këshyre pak edhe me ditë e cëllën stelë po e përdojnë dhe cëllat i kanë ato pikat e dopra në mënyrë që te me reagu me njovë, sa ma mirë thonjë, me njovë konkurente njovë, që djune diqka për boks, po, të pak të në kështu dhe kom dëgju pej bokserve kur i kom intervistu ma i rëtë në studio. A i të regona, kush janë bokserët tu të preferuar? Qofsh në ata ndërkomtar, apo vendon me qenë se kemi edhe bokser të Kosovës që janë shumë të sukses? Po, kemi bokserët të Kosovës, si klubit tonë është Armand Gjogjaj, Nersë Shala, dhe më starajmë bokserën e Kosovës, që ka marë pjesë në Gjermani, që ka fitoj kampionatin bëtërë, Robin Krasniqi, Florian Marku, e tjera. Edhe besoj që ndërkomtarve që përmendin në fillim ata që e kanë kryu punën në mënyrë perfekte. Kush është i preferuar jëtë? I preferuar jëmë Robin Krasniqi dhe Florian Marku. Po, nga ndërkomtarët, po flasë që s'janë shqiptarë heqë? Nga ndërkomtarët Lomachenko, Gjën Shua. Antoni Gjën Shua. Këto e di e dhonë, përse nështë ta e di në kitë vojza që është pak simpatik mu po, edhe për kësa arsujë normalisht që e njëm. E shëf vetën që kime qenë edhe ti një bokseri sukses shumë edhe a kime punu shumë në këtë drejtim?
Po, punoj shumë prej moshës, du me më rinë në Olimpiadë, mëse kampion botëror. Mirë, të regona pak për gorën që ka me umbojt, edhe për gorën atyra që i ke mbojt, sepse nuk është hira e parë që po del nga Kosova me përfaqësu vendin, mirë po ke qenë edhe në Kroaci, edhe në shumë vendin tjera të rajonit. Po, gorët që i kumbore dhe qëtash, kjo është më rëndësishme në Francë, se kjo është gorë dhe kumëtore, ku marën pjesë 16 qytete, po edhe në Kroaci jo konë një gorë, po ajo konë, nuk konë si kërë kjo, më rëndësishme. E në gorë atyra, ke marë pjesë dhe në vendë tjera, së në Shqipëni, tjera vendë? Po, kumore pjesë Shqipëni, Macedoni, Kroaci, tash në Francë. E qëka është më rëndësishme, është që ti jeftu nga Franca, apo jo? Qysh ta kanë bëhë ftesën? Po, më kanë bëhë ftesën për mjetët sociale, më kanë bëhë në Facebook, në YouTube, dhe më kanë bëhë duke buksura këtu, në Kroaci, dhe më kanë qu ftesën. Bravo. Ki edhe në të një kanal zyrtuar në YouTube që i poston aty video tua? Jo, nuk postoj. Nuk poston, a? Vetëm se mundesh me gjetë edhe me surit, klanit, apo edhe me materialin ndryshme që vetëm janë të vendosura në YouTube, duke kërku pra emrin e Ensarit. Folim disa prej emrave të boksit kosovar, që të pëlqenjë shumë. A ki ndonjë kontakt, ndonjë komunikim, a këshiloshme ndonjë nga bokserët që i përmendëm? Po, unë kontakt kom pak me Haji Krasniqin, kështu flasën në përmjet mjetëve sociale. Edhe që ka të këshilon Hajia? Hajia mje mundësi ose ushtrime për me bo vëllnet, për me ushtru më në boks. Shumë mirë, sa e në të rëndësishme për ty këto këshila, sepse është vinë këshila nga një profesionist, ma dje që nëse zgabom, a e ka dhe një klub në Gjermani, nëse se jam gabim ku edhe ka shumë të rinë, ndështë adhe të moshës, gjeneratës tënde, të sletë bëjmë pjesë e klubit në mënyrë që të arrinë sukseset e Haqiz, ndështë apëse jo. Po, Haqia më ka thonë se më ushtru në boksë, është mirë, më rinjë që banë shqifam, që marë e shemën në qëtë botën, dhe jepi sa të mushë, ushtrime, ushtras 3-4 në ditë, më ushtrime për të më rinjë diko. Bravo, e që është ushtronë në nësarë? Sa në ditë ushtronë, a dush me hongër ekstra ma shumë, mëse ndoni ushqema pak se tjetërin, cilat janë ato... Ajo rëtina jote për ditëshme që Ensari e bënë gjithë dhe? Unë trejë në ditë ushtrajnë, më në gjasë dalë vrapë, në drekë, ose vrapë ose shkëm fitness, në darëkë me trajnirën tim bëjë ushtrimi së bashku me klubë. Do të që ushtrime të boksit, apo ushtrime të tjera? Qësh ndijen qoftë fëmija e familjes, apo shoqëria në klasë, kur të kanë të ofër, a ndijen ma të rëzikuar nga te, apo ndijen të mbrojtur nga te? Jo, nuk ndijen të rëzikuar. Të rëzikuar, a? Gjithë më pësone kena e nësorin. Do thotë, varësesh prej situatës, ndo njerë të rëzikum, po ndo njerë dhe të mbrojtur. A e praktikon edhe jashtë ringot, apo je i kujdesshëm? Jashtë ringot, por shumë. A mendon që të bënë matë qetë bokse, sepse kritë energjinë në shpenzon, qofë në ushtrime, apo edhe në vrapë, edhe s'ki nevojnë praktiku grushta në shkollë, ose jashtë mringot. Jo, boksi, mu asë, ku qëkej më ushtu, këtë vëllënitin e jafë, gjithë ditën që ka këmë bërë, këtë vëllënitin e jafë aty. Edhe ki shoqëri në klubin e boksit, Prizrene? Jo, në klubin boksit, Prizrene, për të gjithë qyteteve. Gjithë qytete, bravo. Do të të ka edhe ta atilë që ushtruin bashkë me ty? Sa i motivën, sa i folë për në rëndësin e buksit, së do mos dikur që mundet me pasë sa do pak plirje? Po, në vërësin e buksit, me shoqëni gjdo 10 minutë të shkujnë. Dalim, vrapojmë bashkë. Bravo. Po, ndoshtar, këtë pjesën tjetër, asë një nuk e haron, shkollimen, je i mirë edhe në mësime, ndosh që t'jesh i regullt, edhe pse t'bjen ndoshta me shku në përgara ndryshme, me ullëtu, me mungu pak? Gjithmon ku shkoj në gara, i shkoj arsimtarës, më tha gjithmon, shkoj i lirë, sa e rëdush me shku. Të mirë kuptojnë, apo jo?
bukur, shumë mirë. Enzanu, po dëshiroj shumë suksese edhe po uroj që pas datës 14, kur do që të kthesh në Kosovë, me u kthy edhe me një medalje, me na bo edhe një herë krenuar gjithve, edhe pse jo me të prit edhe në qofë në studio dhe mëngjesit, apo edhe në emisionin e sportit që e kemi këtu në Klan Kosova. E kemi su rrugën. Shumë faleminderit. Mirë, mundesh me kalu në pjesën tjetër studios, përshëndetje edhe familjen, mos harroni fotografiat me mi dërgu me pasë që shkën ha dalë.